Olta Gjaçka, deputetja dhe ministrja e Partisë Socialiste, është vendosur në qendër të akuzave të opozitës prej marsit 2022. Vendimi i Këshillit të Ministrave, pjesë të cilit asokoi ishte dhe Olta Gjaçka, për t'i dhënë bashkëshortit të saj, biznesmenit Artan Gaçi, statusin e investitorit strategjik në jug të vendit, ka vendosur në pikpyetje mandatin e saj si deputete. Por si është e vërteta, si pas ish ministre socialiste? Pse ka vendosur të hesht për një kohë të gjatë? A i friksohet humbjes së mandatit të saj? A e ushtroi ajo influencën e saj si ministre në mbledhjen e qeverisë, apo është kjo një përgjegjësi politike që ajo duhet ta mbajë për bashkëshortin që merret me biznes? Olta Gjaçka vendos të rrëfej të gjitha sot në Top Story, në një intervistë ekskluzive përballë Grida Dumës.